nuhasin çdo gjë, por a i dini katër aftësitë më negative të shenjës së akrepit? Të njohur për aftësinë e tyre intuitive dhe sharmin magnetik që i tërheq njerëzit drejt tyre, akrepat janë një nga shenjat më të zgjuara të zodiakut. Ndërkohë në sezonin e akrepit, le të zbulojmë katër aftësitë më negative të tyre. Xheloz. Akrepat janë një nga shenjat më xheloze dhe posesive të zodiakut. Ajo që është e tyre, është vetëm e tyre, dhe askush nuk duhet i vërë sytë mbi të. Nëse jeni në një lidhje me një akrep ose jeni miq të mirë me një të tillë, ata kurrë nuk do të lejojnë që dikush tjetër t'ju afrohet. Edhe nëse e bëjnë këtë, ata do të shikojnë në heshtje të gjithë njerëzit në jetën tuaj dhe do të presin momentin e përsosur kur mund t'i dëbojnë. Dinak, një akrep është truri pas çdo të keqeje. Mënyrat e tyre dinake janë të vështira për t'u trajtuar dhe të pamundura për t'u kuptuar. Kështu që herën tjetër që do të mendoni të sfidoni një akrep, paçi fat. Manipulues. Akrepat kanë dhuntinë e manipulimit. Ata do t'ju mashtrojnë për të besuar atë që ata duan dhe ju as nuk do ta kuptoni kur të ndodh. Ata do të ushqejnë mendjen tuaj me mendimet e tyre dhe do t'ju bëjnë të besoni se ato janë mendimet tuaja. I pamëshirshëm. Një akrep nuk do t'ju falë kurrë nëse i keni shkaktuar dëme serioze. Sado që të përpiqeni, ata mund të bëhen një nga njerëzit më të pamëshirshëm nëse shtyhen deri në atë kufi.